Dhe akur i kthehemi në studio, kemi shijuar këtë atmosferë tipike dimërore me këtë super këngë dhe rikthehemi në fakt për të folur për një temë e cila është argument kryesor edhe i viteve të fundit në realitetin shqiptar në aspektin social, por jo vetëm. Do të flasim për divorcin, si një proces i cili gjithmonë më tepër ka filluar të pranohet edhe në Shqipëri, ndodh, nuk është më një mit, nuk është më një çudi, dhe sa mirë që flitet për të në mënyrë që të dihen të gjitha etapat, procedurat, të dihet situata se si ndodh në realitetin shqiptar. Kam kënaqësinë të kemi në këtë studio një mikesh avokate, zonja Vjollca Pustina. Mirëseerdhe Vjollca. Mirëse u gjeta. Faleminderit që jeni sot në studio. Përshëndetje dhe ju uroj një javë të mbarë. Uroj gjithashtu edhe për ju një javë re pune, angazhimi, por në aspektin social gjithmonë është e nevojshme të flasësh për të tilla diskutime që në fakt besoj vlenjë së te për mi, edhe pse flitet gjithmonë ka nevojë për informacion. Besoj ju e hasni edhe në kontaktet që keni me rastet konkretisht, së pari besoj vim për të marrë informacion se si kryhet divorci, cilat janë proceset me cilat duhet përballet një çift, avantazhet dhe disavantazhet. Është mirë që ta kenë këtë informacion para prak. Në fakt, Stella, unë kam kënaqësinë që jam në televizionin tuaj, pasi ju si stav gjithmonë prekni tema sociale që faktikisht janë bërë një çik reale dhe janë bërë një çik problematike në Shqipëri këto kohët e fundit. Në fakt, kur dy njerëz vendosin për të krijuar një familje, askush nuk e parashikon, gjithsekush, do të thonë, nga të dy palët nisen për të krijuar një jetë dhe për të ecur në këtë jetë duke mos pasur probleme. Mirë po, duke qenë se ndryshimet këto 25 vjetë kanë qenë drastike, shoqëria shqiptare dhe sidomos shiftet kanë pësuar një ndryshim në mentalitet. Sot, në fakt, po të shikosh mua, si avokatëm duket si kur më shumë danë se sa martohen. Duke qenë si jam korrent edhe në gjykatë ditë për ditë. Pra dhe është e kaluar në pak pranimi divorcit në vetvete, apo e shef si një proces më se normal dhe sa mirë që ndodhë në rastet kur një gjë nuk funksionë, se kurse është martesa? Faktikisht, mendoj se ekziston kjo e dyta. Njerëzit, si femrat edhe burrat, shikojnë që nëse një martes nuk hecën, detyrimisht që do t'i drejtojnë gjykatës. Por unë vetë si grua, si nën, mendoj që një rol kryesor në jetë gjatësinë e një martese ka edhe gruaja. Për vetë faktin, sepse martohesh, fillon një fazë tjetër, lind fëmijë, nëse neve nuk do jemi pak tolerant deri aty ku nuk preken interesat e gruas dhe të familjes, mendoj se duhet bëjmë pak përpjekje për të vazhduar dhe për të mbajtur gjatë e martesë, sepse gjithmonë në viktim e një divorci janë fëmijët. Naturisht, dhe përjetojnë jashtë mase. E thua këtë Vjollcë, sepse sheh që ndoshta edhe abuzohet, pra divorci është si zgjedhje e parë, më njëherë sa ndodh një problem, ka dhe raste të kësaj natyre? Mendoj se, do të thonë, jo ka raste, po ka shumë raste që divorci është mënyra e parë, më thonë, hapi i parë që mund të bëjë njëri nga partnerët për të divorcuar nga pala tjetër. Nërko duhet jetë i fundit, duhet kaluar shumë etapa për të vendosur edhe për të mbritur të divorci. Këtë përshtypje ka mund, më thonë, jo në pozicionin avokatës, thashtë të një bashorte dhe të një nëne. Sepse viktim janë gjithmonë fëmijët. Divorci është, mendoj unë, është etapa e fundit. Por janë njësër faktorës që e sjellin këtë lloj pasoje. Janë faktorët ekonomikë, më thonë, lëvizja e lirë e njerëzve, gratë faktikisht janë bërë edhe, ke shumë gra që janë bërë edhe më të fuqishme, ku shofin edhe burrat që edhe nuk punojnë, bile pata një biset me një mikeshën time, kishta hardhi jati me nej disa ditë në Tiran, ishin ngritur herët për të pirë një kafe, dhe ishe që ditur, vëtëm gra fugonin, vraponin për në punë. Nuk ishte par burra? Burra, pa ka ky vënd burra, se faktikisht ndoshta edhe për gratë është më letë që gjesh punë, ndoshta për burrat ndoshta është më vështirë. Mirë po edhe emigracioni ka bërë punën e vetë, se nuk gjenë punën këtu, shkojnë andej. Andej burrat
edhe mund të cilivizoheni çik. Fillojnë të avancojnë në marrëdhënie të tjera dhe detyrimisht i mërzitet dhe gruaja dhe vijnë këtu dhe nuk pyesin pas se çfarë lejnë mrapa. Mirë, pa pasojat janë goxha të rënda edhe dipse, sepse ndahet një çift, i drejtohen gjykatës, fëmijët pastaj ka raste që i merë bashortja për edukim, për rritje dhe për edukim. Në pjesën më të madhe të rasteve? Në pjesën më të madhe të rasteve. Janë të mitur apo jo? I adresohen nënës? Në pjesën më të madhe të rasteve, kur janë të mitur, deri në moshën 10 vjeç, fëmijët i qëndrojnë, gjykata ja lë për rritje dhe edukim nënës. Ndërsa mbi moshën 10 vjeç, atëherë gjykata në prezencën e një psikologu merret në konsideratë edhe dëshira e fëmisë me cilin nga prindri do të rrinë. Por, duke qenë se në momentin që merë një fëmi ose dy fëmi, nëse qifti ka dy fëmi, e me nëna për rritje dhe edukim, dhe babaj nuk punon, me qëfar do ushjen këto fëmi, se nuk ka form dhe mënyrë për t'i marë pensionin ushimor, dhe dytyrohen për shembull gratë që sakrifikojnë shumë nga jeta e tyre për të rritur dy fëmi, ose një fëmi në kushte jo të mira, sepse fëmijës faktikisht ka arkohet që nëse do t'a bësh, edhe duhet t'ja plëtsosh, nuk po themun, po kushtet minimale duhet t'ja plëtsosh. Jo, është një gjitër standart në ditë dhe sotme. Fëmija, vërtet, për fëmijën mund t'i gjej gjithë shka, si kur se thot një brezi cili ka qënë brezi sakrificave, por sot vërtet e gjithë shka për duhet paguash. Që ka kosto tjetër që vendosë prindi përbal një përgjësie për qënë i aftë për t'i përbaluar. Stila, unë kusatoj dhe i fakt, për shumë nuk është se ndahen vëtëm qiftet e reja, për shumë që kanë 4-5 vjetë martes. Kusatoj dhe qiftet që kanë goxha vite martes. Edhe në i mosh të madhe. 15 vjetë, edhe mosh të madhe. Sepse gratë, për shumë durojnë e durojnë. Këtu shihet, letemi emancipimi, vjotë sa besoj, sepse nëse brezëri e ka pranuar shumë shpet konceptin e divorcit, unë kam dëgjuar shumë raste, më ka qelluar ndoshta dhe kote fundit, të kësaj natyre, pra prindër të cilët janë të moshës 50-60 vjetë, që ka rritur fëmijët e tyre, i kanë nxjerrë në jetë, dhe duke se vjen një moment dhe nuk durojnë më për disa arsye. Pra nuk është më, le themi, një tabu, apo jo, edhe tek moshat e mëdha që deri dje, ne edhim jam të prekur nga mentaliteti. Tek moshat e mëdhaja, Stella, më shumë themun, ekziston xhelozia ke burrat. Se sot ne nuk e konceptojmë, ka arë koha që një grua 50 ca vjeqe, për shumë, si që ka qenë kohët e më përpara të sistemit të kaluar, që ti ishte e pambajtur. Një grua 50-50 ca vjeqe, sot është shumë e mbajtur, e kuruar mirë, është ecën përpara dhe në punët. Gjitha shofin burrat që kanë kalojnë moshën 60 vjeqë, si duke të fillon edhe atyre andropauza. Dhe fillon problemet dhe gjelozia, mendoj unë është një nga faktorët goxha, se kemi parë dhe kemi dëgjuar raste, vrau burri 70 vjeqë, gruan 50 për gjelozi. Kjo është një nga faktorët, se kur arrinë në një fazë që regulon fëmijët, jeni vëtëm burre grua, s'ka pse të... Për kundra, zi presupozohet që ajo është rikëthim, tek njëri tjetëri, apo jo? Po, edhe burrat shqiptarë, si kur s'pranojnë shumë që të urdhërojnë shumë nga grueja, si do mos në atë poshë, sepse kanë qenë të mësuar vëtëm me unin, që unë jam këtu dhe nuk flet tjetër kush për para meje. Mirë po... Pra emancipimi i gruas ka ndikuar, apo jo? Evolon edhe dalin këto lloj probleme që janë sot. Me gjitha të ne, edhim jashtë mirë, konstatojnë edhe nga raste të prezentuar në media, përbesoj edhe nga puna juaj, e përditshme një tjetër faktor që ndikon në shëdhe dhuna, apo jo. Për shembull, edhe në këto raste, në një farë mënyre, ka duruar për shumë vite në procesin e rritjes së fëmijëve, dhe vjen një moment ku ndoshta nuk ka arsye për ta pranuar më, kur dhe fëmijët të bëhen krah. Mund të jetë edhe ky rasti i prezantuar. Mendoj se kjo historia e dhunës në familje duhet ndarë në dy faza. Kemi dhunë psikologjike dhe kemi dhunë fizike, që është mënyrë të vazhdueshme. Tani gratë, në rasin konkret edhe burratë, po burratë ndoshta kanë pjesën e fajtyre të gratë, ose sepse nuk vinë vëtëm bashortët për dhunë familje, vinë prindër fëmi. Në rasin e bashortëve, duke qenë se gratë ndoshta nuk njihen edhe mirë me ligjin, në momentin e parë, kur e shikojnë që burri bërtet, ndoshta ka dhe tonin, po ndoshta ka dhe mënyrën e të vepruarit e të folurit në familje,
sepse si ta mësosh, si të edukosh dhe si të rritesh në familje, ashtu vazhdon edhe jeta. Por shkojnë direkt në polici. Tani, shkojnë polici dhe i thotë mua burri më ushtron dhunë fizike, dhunë psikologjike. Policia në momentin e para për të shmangur ose për t'i dalë për para një të keqe më të madhe, faktikisht merr masa për njërin nga supozojmë bashortin dhe arrestohen. Arrestohen dhe vin gratë pastaj pa e kuptuar që shkun për të gjetur një derë të hapur në polici që burri ose për të konsultuar. Pra aty nuk ka kthim më pas. Nuk ka kthim më mbrapa dhe në rastin konkret gjykata për dhunën familje është goxha e ashpër dhe nuk toleron. Vin gratë pastaj qajn, e unë e fal burrin. Më thonë, mendoj unë kam një mendim timim ose konstatoj me një mendim timim personal që ka dhe degraduar pak familja shqiptare, them unë. Nga i boshti tradicional që ne i mësuar dhe tjera. Imagino, para 25 vjetë është një familje e regullt, nuk është se s'ka pas edhe atëherë. Naturisht. Ndosha dhe gratë kanë duruar edhe më shumë, po në përgjithësi kanë qenë familjet e regullta me një bazë për rritjen e edukimit të fëmijëve, goxha mirë. Tani nuk durojnë, tani gjenë formën dhe mënyrën më të regullt, nisë ndoshta edhe femrat, njëkosisht edhe meshkujt, edhe nga ana materiale. Mendoj që dashuria nuk ka një bazë të shëndosh që dy partner të vendosin një ditë që ne do krijojmë familje dhe do ecim gjatë në kratë njëri tjetër. Në fakt shpesher divorcet i shetë tek çiftet e reja dhe madje thuhet se 5 vjeçari i parë tek dy çifte është decisiv. Është e vërtetë? Është jashtë masa e vërtetë. Po i kalove këto 5 vitet e para, ke kaluar një hap të rëndësishëm. Të rëndësishëm që faktikisht në një lidhje martesore është e rëndësishme ky 5 vjeç i parë. Po në situatën që ka ardhur gjithçka mund ndodhi dhe natyrisht po flas në vjet përgjithshëm se nuk në vjet përgjithshme 5 vjeç i parë është goxha e rëndësishëm. Nëse do ta kalojmë, megjithatë mendoj se bashkëtesa është goxha e rëndësishme në ditët e sotshme. Në rast të kush ndodh. Kur ndodh ka filluar të ndryshojë, nuk është mendimi më që fejohu dhe martohu direkt. Bashkëtojnë, eci bashkëtesa, kalojnë martesë. Nuk eci, fillojnë ndahen, po të paktën nuk bën fatkeq që e vërtet. Por jo të gjitha kalojnë bashkëtesë, mund të kalojnë nga fejesa në martesë, dhe vetë martesa fakti që ti fillon dhe bashkëton me një njerëz të rinj, domethënë në kushtet e shtëpisë, ndryshe ke qenë më përpara që mund të dalësh dhe të jesh disi më i lirshëm, është e vështirë ndonjëherë bie të shkurt dhe ndahesh me njerëz sepse nuk pranon le të themi faktin që ti duhet të shërbesh tjetrit, ke disa përgjegjësi më shumë, pra ndodhin këto divorce edhe për detaje që nuk janë thelpsore, apo jo? Që të prishet familje. Prandaj këtu, më thonë unë, insistimi im është që të sensibilizohen njerëzit, femrat, meshkujt, që kur të nisen për të martuar, të kenë një bazë. Femrat, nuk po themun që të durojnë, sidomos kur jam me fëmijë, të durojnë dhunën e vazhdueshme të burrit ose burrit të ri me vite pa punë. Se kështu është, përderisa jemi në demokraci dhe në kjo është tamam sistem kapitalist. Herë kemi punë, herë s'kemi punë. E vërtet. Duhet të tolerojmë ke njëri tjetëri. Kjo është mendimim, tashi, sepse gjithmonë në një divorc, të thash edhe më parë, që pasoj të rëndë, pse në fëmijë. Dhe janë të përfshirë, apo jo vjollca në procesin e divorci, që do të thotë ligjërisht, edhe fëmijë duan apo s'duan çiftet, duan përfshirë në kontaktin që kanë me psikologët për të parë dhe për të kuptuar më tepër deri në mbritjen definitive. Dhe sa zgjat një proces divorci në përgjithësi? Në fakt marrja në pyetje nga psikologu ose domethënë ndjekja nga momenti i parë që çifti merr kontakt me gjykatën, ka ngritur padim për të divorcuar, faktikisht është bërë një punë shumë e mirë që gjykata cakton një psikolog. Merren fëmijët gjithmonë në pyetje nga psikologu, në pranit prinderve ose jo, merren shikohen kushtet e jetesës që kanë të dy prindrit, në momenti që do ndahen, se në të njëjtën shtëpi nuk kanë çfarë diskutojnë, se njëra nga palët do ikin nga shtëpia. Natyrisht. Dhe i shohin kush i plotson kushtet më mirë, gjykata vendos. Deri në moshën 10 vjeç. Se si i trajtojnë prindrit veç fëmijët, do të thonë merren pyetje nga psikologu, por deri në përfundim të procesit, fëmijët janë prezent,
Gjithmonë. Pra nuk shmangen dot. Nuk është një proces që prek vetëm dy të rriturit, por edhe fëmijët janë të prekur, le të themi, nga të gjitha etapat derisa të mbrihet në kohë. Faktikisht është shumë e dhimbshme. Pasojat që psojnë fëmijët mbas divorcit të prindërve. Kam pas një rast u divorcuan të dy prindrit, vajzën e mori nëna, djalin e mori babai, varet pastaj se duhet të jetë shumë kujdesshëm prindrit edhe për të kombinuar ose për të mos i ndar vlla e motër, duhet shkojnë shumë mirë. Njëri është në një lagje të Tiranës, tjetri është në një vend tjetër, vlla e motër takohen shumë rrallë, llogaritë se çfarë shkatrimi ka pasur ajo familja. Trauma e ndarjes së prindërve, ungesa e motrave dhe vëllezërve nga kontakti i përditshëm, pra ka pasoja shumë trauma që i përjetojnë vetëm fëmijët, se neve të rriturit merremi me punë, kalojmë ditën. Po, dhe mund të zgjidhemi me vullnet divorci, kështu që njëri nga ose të dy partnerët mund të shohin edhe tyre mund të martohen, por pasojat janë gjithmonë për fëmijët. Andaj duhet mendohesh mirë në rastet kur janë fëmijët në mes. Po dhe një kalvar i gjatë procedurash, po themi edhe institucionalisht, nëpërmjet seancave që duhet kalosh. Jo, seancat, Stella, në momentin e parë gjykata gjithmonë seancën e parë vendos duke marrë në pyetje të dy bashortët cili është shkaku dhe a është shkak madhor ajo që ju çon drejt divorcit. Ka një seancë pajtimi që gjykata e lën në një afat një mujor, që nëse do jetë e nevojshme për të reflektuar të dy palët që të kenë mundësi të pajtohen, pastaj fillon procesi i rregullt, merret psikologu, merret në pyetje dhe faktikisht nuk është ai kalvari i madh, jo. Nuk është. Domethënë, nëse ka kompromis nga dyja palët, vetëm nëse ndonjë njëra nga palët krijon probleme, mund të ketë zgjatje të kësaj natyre. Të kësaj natyre, kur nuk janë prezent njëri nga prindrit, po. Gjykata bën me shpallje, ka disa procedura të gjata. Domethënë, njëri nga prindrit ka ikë jashtë, nuk është kthyer më, detyrimisht, domethënë partneri, grua ose burri do të drejtohet gjykatës për të divorcuar. Derisa të marrë njoftimin, ka procedura që zgjasin në rastin konkret. Natyrisht, kur dëgjojmë këtë, lind pyetja, a vlen ta bëjmë celebrimin? Tani, faktikisht, se rëndësishëm është dhe çfarë ndryshon? Asgjë nuk ndryshon. Përveç se të përballë me këto... Me këto, jo sorollatje, po me këto procedura. Procedura, kur në fakt është një gjë që duhet vendosur me disë të falme. Sot, faktikisht, edhe ka hecur gjysori, sepse nuk ke nevoj fare t'i drejtosh edhe gjukatës në rasin konkret. Nëse keni mirë kuptimin për të divorcuar për një mje një arsye një qift, mund shkoj dhe kë noteri, ti bëjt të detajuara nëse ka pasuria që len me një... Pasuria individuale, gjithse cilit. Vendosim për fëmijët me mirë kuptim ku zhoti mari njëri nga bashortot ose të dy do kujdesen për fëmijët dhe matë vendimin e noterit. Mund shkosh në gjykatë ta bëtëm një seancë. Kontrata e famshme para martesore që në botë njëhet më së miri, në Shqipëri ka filluar edhe Shqipëri të aplikos, deri dje duke i si një lloj garancie që vendosën në dilemë marrëdhënie, por sot shihet si një nevojë apo jo për të qenë të qartë përballë njëri tjetrit dy individ. Patjetër, po ajo është përcaktuar shumë mirë Stella në kodin e familjes, që pasuria e vënë me gjatë martesës, si ka punuar njëra palë apo tjetra, gjithmonë ndahet përgjysëm. Pase çfarë janë pasuritë të fituara para martesës, automatikisht është pronë individit që e ka pas Kështu që kush ka ndërmend të blej pronat, të blej pa u martuar, të vendos në emrin. Se librimi është vetëm një akt që e bën i bën partnerët, pa që më të besushëm që ja neve do martohemi, po për mua nuk është asnjë lloj. As nuk të mban më fort. Gjatë ai që kanë ndarë mendjen për të divorcuar, as celebrim asgjë, po vjen përballet atë gjykatë dhe ndoshta përdor gjitha format për të shkëputur nga personi që është mërzitur në martesë. Kështu që celebrimi mendoj nuk ka ndonjë rol shumë të madh në. Kështu që mos e keni me merak të madh edhe nëse nuk e bëni. Se duket sikur po ndërgjegjësojmë të kundërt, por që nuk ndryshon diçka në jetën tuaj. E rëndësishme është që të keni qëllimin e mirë brenda vetes për ta mbajtur të fortë një familje,
Pa, celebrimi është detaj i fundit me të cilin duhet të merreni. Është mëse sakt. Megjithatë, në vijat të përgjithshme, me atë që ishte konkretisht me rastet që të janë prezantuar, ndodh që të dy partnerët vjosa të jenë të bien në kompromis për një divorc apo gjithmonë një nga partnerët e lufton tjetrin deri në fund. Në shumë raste, për shembull, kam parë që ka mirëkuptim mes partnerëve. Deri në momentin që shkon gjykata. Pastaj ke raste që mendoj unë që vendosin gratë për të divorcuar dhe burrat më të shija, besoj kur burrat se pranojnë. Po nuk e pranojnë se faktikisht na ka pasur çuditë më parë kur thonin që bota në botën e jashtme, nëse një burr divorcohet nga gruaja, mbaron. Kështu ka ardhur edhe këtu sot në Shqipëri. Dhe e di pse, sepse nëse divorcohen një çift, burri ka më të vështirë për ta ndërtuar jetën se sa një grua. Do thush burri gjen grua kudo, po që është goxha e vështirë sepse sot vajzat janë ndërgjegjësuar dhe nuk mund të marrë një burr vetëm se është supozojmë i pashëm, nëse nuk plotëson kushtet e tjera. Normalisht, ka disa kriterë që duhet plotësojnë. Ka evolu koha dhe nuk më unda nga gruja dhe pritë se e marun. Gruja është me zonja dhe përballon jetën bashkë me fëmijët, nërsa burri ka një qikë më të vështirë, duke qenë se edhe vajzat sot nuk marrin burrat martuar me fëmijë. Mund t'i marrin, është goxha. Ka ndonjë një lloj mentaliteti që ndikon apo jo? Patjetër që ndoshta nuk e lë të ecë përpara lirshëm më tej. Burri e ka më të vështirë. Pavarësisht se ka më të kollajshëm për të martuar, po është më e vështirë për të marrë një vajzë ose një partnere që të mos ketë disfat herën e dytë më. Se edhe vajzat sot mendohen 100 herë kur bëjnë zgjedhjen e jetës. Po s'do mund ajo sepse një vajzë e shkolluar, një vajzë ka një punë të mirë, pse duhet të marrun një njeri që do të thonë nuk është në punë, nuk sjell asnjë lloj të ardhurë. Paraqitja është një pjesë e gati detaji i fundit më pas, por më e keqja e mundshme për ta mbyllur edhe të bisedë është fakti që shpeshherë përdoren fëmijët për të luftuar partnerin tjetër në rastet e përdoren më shumë gratë faktikisht. Gratë e përdoren, pra kaluam në krahun e kundër. Kjo është besoj një gjë negative, më pas përfshish fëmin në këtë lloj. Stela mos mendo se pamërsisht se koha ka evoluar dhe Shqipëria është emancipuar. Ekziston prapa i mentalitet që kujt ia la fëmijët gjykata, gruas, sepse gruaja nuk ka qenë fajtore dhe ka qenë burri. Bashorti. Por gratë bëjnë të gjitha përpjekjet, ndoshta edhe për opinion, për të marrë fëmijët dhe për të prezantuar që ja unë i mora fëmijët, më janë lënë për rritje dhe edukim, po ke edhe meshkuj që për të hapë rrugë, merë fëmijë, thot, merë qëfar këto dhe... Kjo është në rastet kur një mashkull ka zëdo të vazhdoj jetën e vetë, ose kur... Ndo shë adhe është më zitur, e? Se marim edhe rastet ka rrethana shumë... Janë nga më të ndryshme, pra shumë e vështirë. Ke dhe raste që akoma pa undarë, burri është larguar nga shpia, kam një rast unë, është martuar, ja, është ka bërë fëmijë. Gruaja pa undarë, në më thonë... Ligjërisht, është martuar me një tjetër. Kjo është kompromis i hapur pastaj. Po jo me pa kompromis fare, gjithse kush vazhdon bën jetën e vet. Po pra, do me thënë nuk ka luft fare për të luftuar njëri për të luftuar tjetër. Kështu që një farë mënyre në këtë drejtim gjërat janë edhe më të thjeshta, me gjithë atë, është mirë që nëse cilin rast, si në atë të martesës, edhe në atë të divorcit, gjërat i më ndosh mirë. Edhe me kompromis. Dhe me kompromis, është mirë që të diskutohet para prakish me disë dy palve. Dy palve dhe... Kjo është ajo që mund të sensibilizojmë ne. Të mos ta kuptojnë fëmijët edhe kur të rriten, që midis dy prindëve për një arsye janë darë, por ama për hir të fëmijës ato bashkëpunojnë njëri me tjetërin, për të mirën e fëmijës. Vjollta, faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj shumë. Edhe punë të mbarë, në këtë punë sa të vështirë, por edhe që në një farë mënyre të njemi një realitet, apo jo se si ecën një realitet social shumë decisiv në fakt, që ka një ndikim të drejtë për drejtë në jetën socialit të gjithë se cilit, por një farë mënyre sa mirë që dhe ne i flasim sot flitet në media për të tila, le të themi, fenomene që janë mëse aktuale dhe të prekshme. Nga kushdo shkëputemi për pak muzik, dhe rikthehemi me të ftuarin e fundit.